Se do jeni në qeveri me zotin Mickovski, në qeverinë e ardhshme me VMRO dupo mone, a do kushtozoni për 20%? Janë shumë çështje, Gjumadie, jo vetëm çështja e 20%, dhe un kam përshtypjen që lëvizja Besa, e ka dëshmuar Besa në vazhdimsi është duke kushtozuar se ndryshimet e kushtetuese nuk do të votohen nëse nuk ndryshohet 20% me shqiptarët. Pikërisht. Un kam përshtypjen, bëj këtë pyetje për shkak se nuk kushtozohat me qeveri kur ishin së bashku me qeveri me zotin Zaev në vitin 2020. Për shkak se këto janë elemente shumë të rëndësishme, të cilat i prihen një procesi të mëvonshëm i cili kërkonte ndryshimet kushtetuese deri në nëntor. Faza e skriningut përfundoi dhe ne jemi të bindshëm që do të bëni të thoni që do të ndryshoni un kam përshtypjen që pas nismat serioze që i ka marr përsipër fondi. Po ka kohë ende për ndryshimet kushtetuese, për votim të ndryshimeve kushtetuese. Duhet të jemi, domethënë, shumë të bindur në këtë drejtim për të çuar përpara këto procesa ashtu siç i kemi deklaruar që si partia opozitare dhe si lëvizje Besa me tekst të veçantë, sepse edhe deputeti... Do kushtozoni apo nuk do kushtozoni? Gjithsesi që po, gjithsesi që po, një subjekt politik që nuk vendos, do me thënë kushtozime në këtë përvoj politike që ka qenë gjithmonë dështake, kur ka ardhur në pyetje inkorporimi i mirëfill të interesave politik të shqiptarëve në praktikën e tij. Me çfarë do kushtozoni? Për shkak se zoti Kasami në këtë studio tha që edhe në qoftë se është në një qeveri së bashku me VMRO dhe PMNN, nuk do jetë pjesa asaj qeverie nëse nuk do hiqet 20%. Do i qëndroj deri në fund frondi opozitar? Për shkak se tani jeni së bashku. Me të gjitha ato instrumente që konsiderohen dhe që do të vehen në mbrojtje të këtij qëllimi për ta ndryshuar. Do të thotë që nuk do jeni pjesë e qeverisë edhe nëse u afron zotin Sigurisht që po. Në qoftë se ato janë, domethënë, këmbëngulës për të mos i çuar përpara këto procese, mos harroni, faktori politik shqiptar duhet të jetë këmbëngulës në këto qëndrime që ne i kemi vendosur si objektiva të partive politike shqiptare.